Prefekte e Tiranës Suzana Jahullari u shprehur se lëkundjet gjatë mesnatës dhe orëve të para të mëngjesit të sotëm më shumë panikë dhe probleme kanë krijuar në zonën e Don Boskos. Ajo tha se janë dëmtuar 187 banesa, mes tyre 20 pallate. Zoti kryeministër, zoti ministri i brendshëm, zonja ministra e mbrojtjes, strukturat e emergjencave civile të qarkut Tiranë, më njëherë sa ndodhi tërmeti orës 16:05 minuta i datës 21 shtator, u angazhuan më njëherë, u ngritën me krye të pestë kryetarët e bashkive me komisionet e tyre të emergjencave, morën informacionin e parë dhe dolën me grupet e tyre në terren. Gjatë kësaj periudhe nga ora 16:05 dhe në orën 18, prefektura e qarku Tiranë mori gjithë informacionin e duhur dhe vendosin në orën 18:00 ne të mblidhim komisionin e emergjencave civile të qarku Tiranë, në të cilën morën pjesë 5 bashkit, përfaqësuesi 5 bashkive dhe strukturat vendore, policia, zjarrfikset, shëndetësia, arsimi, njësitë administrative të cilat kanë detyrin dhe obligimin për të monitoruar të situatë. Ajo që ne duke parashikuar mënyrën se si po evolonte situata, Tirana kishte donë popullësia u paraqit në shumë panik. Ne unë vetëm një shembull do doja të jepja që në stadiumin Dinamo, në momentin në orën 16:05, aty kanë dalë më njëherë mbi thuajse 100 veta dolën më njëherë tek të trëmbur, më tepër të trëmbur, panik me vrap, dhe ne duke parë që më tepër ishte paniku se sa ishte realia, dëmtimet dhe pasojat e çarjeve, në komisionin e emergjencave vendosëm një herë pasi analizuam situatën, që të bënim diçka ndryshe nga herët e tjera, që të mos mjaftoheshim vetëm me 4 qendrat sociale që ka bashkia, të cilat i ka të gatshme në çdo kohë, me shtretër të pajisur dhe me punonjësit e qendrave sociale, sepse ne pam që reagimi njerëzve dhe të trëmbur dhe të panik duke që sikur ishim vetëm dhe menduam që të gjendeshim më afër dhe të ngrinim afër këtyre pikave, të ngrinim këto çadrat, qendrat për të pritur, qendrat e emergjencave që të kishte nga policia bashkiake, nga njësia administrative, nga prefektura, nga policia vendore, për të parë që nuk janë vetëm, për çdo rast ne t'i adresonim dhe të grupuara sipas tre pozicioneve, për probleme shëndetësore, për shtretën nëse doni në qendër sociale dhe për të ndëjtur. Dhe pjesa më e madhe ishin që kërkonin, donin të rrinin aty, nuk donin që të largoheshin. Dhe ne morëm vendimin që mbi bazën e pikave ku ishin më tepër dëmtimet në qarkun e në bashkinë e Tiranës, vendosëm të ngrinim 6 qendra pritëse.